si shikon këtë mendim negativ të Zotit Berisha dhe Zotit Meta nga ana e qytetarëve? Pa dyshim, si që theksova, gjithçka që ndodhi në Partinë Demokratike, po edhe përçarja ka sjell këto pasoja, domethënë janë pasojat e një përçarje të tillë në Partinë Demokratike. Në fakt nuk më habisin as rezultatet negative për ish presidentin Ilir Meta, duke marrë në konsiderat edhe të gjithë sjelljen e tij gjatë kohës kur ka qenë në presidencë, duke qenë se më së shumti ka pasur rolin e një opozitari dhe më pas edhe me krijimin e Partisë së Lirisë, që duket se nuk është përcjell aq pozitiv si një sinjal pozitiv tek qytetarët dhe që është reflektuar edhe në këtë sondazhe dhe në këto rezultate. Por gjithsesi, gjithë kjo përçarje dhe situatë në Partinë Demokratike do të kishte një kosto të tillë dhe janë më së të pritshme këto rezultate.